Eksiola, përshëndetje edhe një herë. Cilat janë të rejat më të fundit nga Kongresi i jashtëzakonshëm i Partisë Socialiste? Po, i lirë të përshëndes sërish në ndaj 1:30 nga nisja zyrtare e Kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste këtu në stadiumin Air Albania, i cili në fakt për herë të parë nga kjo forcë politike zhvillohet në një stadium dhe pikërisht në stadiumin Air Albania që pritet të nisë në orën 17:30. Euronews Albania ka mundur të mësoj se fillimisht do të ketë një dokumentar hapje i këtij Kongresit të jashtëzakonshëm i cili përkon edhe me 30 vjetorin e Partisë Socialiste, e pikërisht hapja e cila pritet që të nisë në orën 17:30 të bëhet me një dokumentar i cili i kushtohet Partisë Socialiste në këto 30 vite. E më pas do të ketë një fjalë të kryeministrit Rama i cili do të mbështes fjalimin e tij pikërisht në programin Shqipëria 2030, siç edhe më herët ai ka deklaruar, por nga ana tjetër pritet të shpalosen edhe objektivat e mandatit të tretë i cili mandatohet në datën 9 shtator 2021, dhe në fund do të ketë një analizë të strukturave të Partisë Socialiste për ato struktura vendore në të cilat socialistët nuk ishin të suksesshëm në zgjedhjet e 25 prillit. Euronews Albania ka mundur të mësoj se veç kryeministrit Rama pritet që fjalën në këtë kongres të jashtëzakonshëm që përkon edhe me 30 vjetorin e krimit kësaj force politike ta ketë gjithashtu dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla, por po ashtu edhe sekretari organizativ Arben Pëllumbi. Nuk do të mungojnë gjithashtu edhe mesazhet në këtë 30 vjetor nga ana e ishtemeluesve të Partisë Socialiste, ndërkohë që në krye të herës, në orët e para të mëngjesit, nuk kanë munguar në fakt nga ana e socialistëve edhe mesazhet në rrjetet sociale për 30 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste. Ka qenë kryeministri Rama i cili në fakt mëngjesin e ka nisur pikërisht me një mesazh drejtuar socialistëve dhe Partisë Socialiste, por nga ana tjetër ka qenë edhe sekretari i përgjithshëm Tauland Balla që me një mesazh dhe një video ka përcjell edhe ai urimin kundrejt socialistëve. Ndërkohë Ilir duhet teksoj se në fakt ende nuk është parë nga ana e medias edhe gjithë skena që është ndërtuar brenda stadiumit Air Albania. Socialistët duket se janë të rezervuar për të surprizuar deri në minutën e fundit, por nga ajo që ne kemi mësuar është se në fakt gjithçka do të pritet të zhvillohet pikërisht në arenën kombëtare dhe brenda në stadiumin Air Albania në fush. Pra, do të ketë një podium në cilin pranë tij do të jenë edhe disa karrike të vendosura, pra aty ku futbollistët luajnë në këtë stadium do të jenë pikërisht karrike dhe do të jenë të pozicionuar një pjesë e socialistëve për të mos munguar në fakt në të gjithë pjesën e karrikeve të stadiumit Air Albania edhe pjesa tjetër e delegatëve të kongresit, të cilët do të marrin pjesë në këtë kongres të jashtëzakonshëm që këtë vit, përveç se në fakt shënon edhe 30 vjetorin e kësaj force politike i cili vjen më njëherë edhe pas mandatit të tretë që Partia Socialiste dhe kryeministri Rama arritën të fitoni në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Po Ilir? Në fakt kuriozitet të madh ngjall një organizim i tillë në një stadium, por për të rejat më të fundit ne do të mbetemi në kontakt. Falenderoj shumë për këtë raportim.